Do të rikthehemi sërish të turit 81 të ciklizmit në Shqipëri. Në lidhje të drejtë për drejtë është sërish kolegu Altin Kodra. Altin, jemi sërish bashk dhe bashk me ty është edhe i ftuari jot, apo jo? Po, përshëndetje Arjeta, jemi sërish bashk, jemi këtu pra në prag të nisjes së rrethit të turit të 81 ciklistik të Shqipërisë, jam me presidentin e Federatës Shqiptare të ciklizmit, zotin Skënder Anxhaku, një nga presidentët më jetë gjatë të federatëve sportive në Shqipëri dhe natyrisht inisiatori i shndërrimit të këtij rrethi ciklistik në rrethin në një vërmtari ndërkombëtare, pra të nivelit të dytë, por sidoqoftë ndërkombëtare, e cila ka prej afro 10 vitesh tërheq sportist ndërkombëtar. Atëherë zoti Anxhaku, çfarë pret Federata Shqiptare e Ciklizmit nga ky rreth i Shqipërisë? Radhë parë njëri ju falënderoj ju si televizion për mbështetjen që na keni bërë dhe në mënyrë të veçantë zoti Kodra ju na keni qëndruar gjithmonë pranë. Federata Shqiptare e Ciklizmit pret aktivitetin e madh që zhvillon 81 ciklistik, duke pasur me rreth 3-14 ekipe të huaja, me dy ekipe shqiptare, ekipin kombëtar dhe ekipin e Tiranës, dhe do të bëjmë të pamundurën për mbështetjen që na ka bërë Ministria e Arsimit dhe Sporteve, që t'ia shpërblejmë këtë detyrim që kemi dhe duhet ta fitojmë me çdo kusht rrethin brenda mundësive, se do ta fitojë ai që është më i fortë. Sa e ashpër pritet gara? Mendoj që gara do të jetë shumë e ashpër që në fillim të aktivitetit, se fillon qyni, fillon malorja e parë që është para tunelit, aty do të ndahen patjetër ekipet në mënyra të ndryshme dhe zgjuarësia dhe puna që është bërë dhe djerca që ka bërë Medin Melani trajneri ekipit kombëtar do tregojë që do qëndrojnë dot në grupin e parë komplet ekipi kombëtar apo jo. Kështu që mendojmë duke vazhduar Elbasanin, në afërsi të Qafanës do të jetë lufta më e ashpër dhe më e fortë dhe aty do vendoset. Dhe mendoj që sot mund të ndahet rrethi, tjetër punë se është etapa e katërt që fillon nga Vlora në drejtim të Qeparojt, Himarës dhe bëhet mbritja në majën e Llogaras që është diçka fantastike, sikur zhvillohet në një aktivitet në Giron e Francës ose në Zvicër, për arsye se i tjerë lësh dhe tereni. Gjete kjo nuk bëhet vetëm apo jo? Kjo nuk bëhet vetëm, kjo bëhet me ndim dhe me punë shumë të madhe dhe nga ekipi 17 vendorit, se dhe ata janë 6 veta. Por do të mendojmë që të jemi gjithmonë prapitores. Kjo është ideja dhe puna dhe tjersa dhe mundi që kanë ndedhur gjithë stafi federatës. Dhe fundit, cili ka qenë roli i faktorëve mbështetës në këtë, pra keni patur mbështetje qoftë nga bashkitë, qoftë edhe nga ministria dhe policia? Unë do ta falenderoj Bashkinë e Tiranës, jo vetëm për Federatën Shqiptare, por do ta falenderoj për të gjitha llojet e federatave, për Komitetin Olimpik, për mbështetjen e madhe që i ka bërë, dhe Tirana ka qenë 2023 qyteti sportiv. Gjithashtu ministria na ka dhënë një fond të konsiderushëm, që ky fond është konsumuar vetëm me këtë aktivitet, se shikohet se ç'bëhet. Policia shtetit na ka mbështetur vazhdimisht dhe është nderë dhe respekt për neve që nuk na ka ndodhur asnjë lloj incidenti, për arsye se dihet se kush janë rrugët tona dhe dihen dhe njerëzit që garojnë në rrugë me mjete, në vend që të ndalojnë të përshëndesin si e ka gjithë bota, mënyra është se si që kalojnë sa më shpejt të mbyllin rrugën. Këto janë veprime që i ka marrë këto masa policia shtetit. Kjo është. Rrofsh, faleminderit president. Atëherë bashkë me presidentin shumë shpejt unë do të mundohem të kem edhe komisarin ndërkombëtar të kësaj gare, i cili këtë radhë është një komisar nga Portugalia. Linja për ty Arjeta. Mirë Altin, faleminderit për këtë komunikim.